Bashkia Shkodër ka afat deri në fund të muajit tetor për dorëzimin e kontratave të reja për prerjen e lëndës drusore në parcela të përcaktuara. Kryeinspektori i Inspektoratit Shtetëror të Pyjeve Qarku Shkodër, Edmond Tërthorja, bën medije se afati nuk mund të thyhet, pasi në të kundër do të kemi sërish dhvonesa në furnizimin e popullsisë me lëndë drusore. Viti kalendarik po zakonisht përfundon në fund të shtatorit të çdo viti. Kështu që sipas dhënave që kemi ne me kontrata që ka dhënë Bashkia Shkodrës, po marrim me radhë, kanë përfunduar. Ne jemi në pritje të kualidimeve që bëjnë me parcela dhe mënyrën se si e kanë shfrytzuar ose si e kanë pastruar këto ndërmarrje për momentin. Dhe deri në fund të muajit tetor besoj që do ketë një statistikë më të qartë për nga bashkia se si kanë vazhduar punimet këto subjektin që janë pas kontratë me bashkinë. Pastaj edhe ne do jemi në kontrollin e këtyre për certifikimin dhe mbylljen e kualidimeve të këtyre parcelave që janë për efekt të furnizimit të Bashkisë Shkodër. Tërthorja është i qartë tek sa thotë se Bashkia Shkodër nuk mund të ketë më justifikime të njëjta me vitin e kaluar për mungesë të hapësirës së lejuar për prerjen e lëndës drusore. Këtë vit nuk besoj të ketë arsye të tillë sepse viti që kalamë, domethënë 2016, si bje 2015-2016, ka që pas një problem tjetër ligjor kur bashkit ishin drejt reformimit të këtyra dhe marjeve të gjitha drejtorive të pyjeve dhe për menaxhimin e saj. Besoj që 2017 për efekt edhe të infrastrukturës që kanë nuk do të ketë probleme. Pas përfundimit të kontratave nga ana e Bashkisë Shkodër, duhet që inspektorati të certifikojë ato. Më pas në ditët e para të nëntorit, nisë edhe furnizimi me lëndë drusore, kryesisht për shkollat të cilat janë edhe më problematike.